Nga Tremaj në Durrës është çelur zyrtarisht sezoni turistik, i cili edhe këtë vit nuk do të shpëtoj problematikave. Sipas kreut të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Alban Isteri, vështirësia kryesore e operatorëve turistik mbetet mungesa e fuqisë punëtore. Vështirësia kryesore është mungesa e fuqisë punëtore. Po ka problematika të mëdha për sa i përket fuqisë punëtore vendase dhe po tentohet që paktën në qarkun e Durrësit, për sa ne kemi informacion, po tentohet që të merret fuqi punëtore qoftë nga qytetet tjera brenda Shqipërisë për periudhën e sezonit verës, qoftë nga shtetet rreth e qark, siç mund të jetë Maqedonia, Kosova, Serbia, Turqia apo vende tjera, por edhe nga vende më larg, siç mund të jenë vende Filipinet, Bangladeshi, India apo vende tjera. Pse? Sepse ka mangësi të madhe të fuqisë punëtore në të gjitha sektorat, qoftë po themi sektori, flas në pjesën e turizmit, sektori kuzhinës, në pjesën e shërbimeve, në pjesën e hotelerisë ka problematika, ka mungesa, por besojmë që bizneset janë të përgatitura, kanë gjetë këtë lloj zgjidhje, e cila nuk është zgjidhje e përhershme, por është zgjidhje e përkohshme për të përballuar me sukses sezonit. Rritja e çmimeve të gjitha produkteve duket se po pasqyrohet në shtrëngtimin e paketave turistike, shpreh drejtuesi Isteri, duke përcaktuar si një tjetër vështirësi për bizneset këtë faktor. Problematikë tjetër është luhatja e çmimeve. Luhatja e çmimeve të produkteve ushqimore apo të shërbimeve në përgjithësi, rritja e çmimit të karburantit, rritja e çmimit të biletave të avionëve apo të tragedeve dhe gjitha këto bëjnë që paketat turistike të jenë më të shtreta dhe për rrjedhoi mund të ndikojë në një farë mënyrë, po themi, ke pjesa e fitimit të bizneset. Një faktor që do të kushtizojë mbarvajtjen e këtij sezoni është edhe lufta në Ukrainë. Referuar shifrave, rreth 80,000 ka qenë numri i turistëve ukrainas në vendin tonë një vit më parë, ndërsa parashikohet se barrën kryesore dhe këtë verë do ta mbajë turizmi patriotik. Ka një ndikim sepse vetëm vjet pati rreth 80,000 ukrainas që erdhen me pushime në bregdetin e Durrësit, apo në Shqipëri në përgjithësi, po pjesa më e madhe e tyre ka qenë në bregdetin e Durrësit. Por besojmë që vendet tjera, siç janë Polonia apo vendet e Evropës lindore, Çekia apo vendet nordike, do të vazhdojnë të sjellin turist në mënyrë të kënaqshme, ka rezervime dhe besoj të paktën strukturat e mëdha akomoduese do të ketë, do të janë tani që ne po flasim janë plot, janë të rezervuara dhe të prenotuara. Dhe me gjitha, gjithmonë është turizmi patriotik i cili vazhdon dhe mban barrën kryesore të turistëve në vendin tonë.